Indeksimi i pensioneve me vetëm 4.1%. Pensionet e ulta dhe vështirësit financiare kanë nxitur revoltën e pensionistëve, të cilët këtë të mërkur kanë protestuar për para kryeministrisë. Një numër i konsiderueshëm pensionistësh nga qytetet të ndryshme të vendit janë ngritur në protest për para kryeministrisë duke shprehur një sër pakënaqësish për gjendjen e tyre. Ata kërkojnë rritje të pensioneve dhe miratimin e minimumit jetik, ndërsa indeksimin e pensioneve me 4.1% e konsiderojnë tallos dhe diskriminues. Ishminator, naftotar, persona me aftësi të kufizuare të tjerë theksojnë se pensionet janë qesharake dhe nuk mbulojnë shpenzimet minimale as për ilaçe. Marrë një pension qesharak. Sa ju arritën tani me këtë indeksim? Në arritë 4.000 lekë sa për na i buk. Po edhe buka s'dese është me 1.230 buka. Është turp i bosht, është turp. Edhe si pensionist, edhe si minator, ne kërkojmë statutin. Ku ishte një aftur me 200.000 lek mëj? Zë që e fletë mëj, po kja është mu talë me ne. Pensionin në marim 170.000 lek. A ju del duke qënë se keni nuk dhe këtë problem? Nuk në dalin as për hilace. Qëmë se jetë të tërë, do të delish para pensionistë dhe të japë shlogëri. Ju shikoj shumë mirë kur thoni për pensionin toni jemi të vdekur të në Shqipëri, po na vinë fëmijë. Po unë që nuk kam fëmijë, qa ka me nuk kryeministrim Edi Rama. Aftësia e kufizuar dhe një pot që e sharake. Unë do të marrë 1.300.000 biso, djesa ime që kam paralizuar. Jo, 200.000 vjetra. E pensionistë ngritën 4.1%, kjo është një turpi që e verizur. Jam përfitu si statusit naftarit. Nuk po më jepet pensioni për një vit e gjysë në ata, hajdu të që këtë ti. Ku vete, po jetoj me 37.000 lekë vjetra. Ndërkohë gjatë protestës, dy pensionistë nuk u ndjen mirë dhe kërkuan ndihmën e urgjencës. Pensionistët i lanë 3 ditë kohë kryeministrit Rama që të rishoh ligjin dhe të marrë parasysh kërkesat e tyre. Në të kundërt, paralajmëruan se të hënën do të hynë në grevë urie për para kryeministrisë. Do pesim 3 ditë qeverin për marrën e përgjigjen e pensionistëve. Në qovë se nuk marrin, të hanë ju bëjthire, të gjithë miratorët që kërkojnë për të hynë në grevë urie para kryeministrisë, këtu të dalim ish minatorë dhe pensionistët në grevë urie.